Përshëndetje të nderuar televizionistë Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim me zhvillimet e ditës. Turqia dhe Siria po përballen me një përngjarje më të rënda të hënën pasi u goditën nga një tërmet me magnitud 7.8 dhe pas lëkundje të fuqishme. Mbi 2300 të vdekur, mijëra të plagosur e dëme të pallogaritshme materiale janë pasojat e tërmetit të fuqishëm që goditi jugun e Turqisë pranë kufirit me Sirinë. Më shumë se 2300 njerëz kanë vdekur, 10 mijëra të plagosur dhe mijëra të tjerë mendohet se janë në ngërmadha në pritje të grupeve të kërkim shpëtimet. Ky është bilanci paraprak i tragjedisë që ka prekur Turqinë dhe Sirinë mëngjesin e sotëm, pas disa tërmeteve vrastare ku më i madhi ai regjistruar rreth orës 4 të mëngjesit të ditës së hënë, vlerësohet me magnitud mbi 7.8 ball. Epicendra tërmetit me magnitud ishte 23 km në lindje të Nurdagit në provincën Gaziantep të Turqisë, në thellësi prej 24.1 km-sh. Ndërkohë qindra pas goditje vazhdojnë të mbajnë në panik popullatën dhe të vënë në rrezik grupet e shpëtimit që janë larguar me vrap nga rënojat, pasi një tjetër tërmet me magnitud 7.7 u regjistrua 9 orë pas një largësie rreth 95 km në veri të tërmetit fillestar. Video dramatike nga vendi ngjarjes në Turqi shfaqin 10 ndërtesa të rrafshuara, makina të murosura, nga inertet e shpërndara nga dodhe dhe pranë tyre njerëz që kanë shpëtuar fatkeqësisë së madhe, por jo të ftohti të acartë dhe temperaturave minus 15 gradë, të cilët presin me shpresë që jetë kërkuesit të nisin punën për shpërtimin e familjarëve që mund të jenë ende gjallë në ngërmadha. Pamjet e njerëzve që shëndrojnë pranë ngërmadhave në të ftohtë që qajnë dhe përqafohen me njëri tjetrin. Por më të rënditë se janë pamjet e filmuara nga njerëz të bllokuar në rënoja që me lot në sy bëjnë thirrje për ndihmë urgjente. Pamjet apokaliptike të mëngjesit të ditës së hënë kanë bërë gjërën e globit, ndërsa të dhënat e para flasin për më shumë se 600 jetë të humbura dhe rreth 1100 të plagosur në anën tjetër të kufirit turk, në rajonet Aleppo, Hama, Latakia dhe Tartus në Siri. Ndërkohë lëkundjet shkatrimtare të tërmetit me magnitud 7.8 nuk kanë kursyer as kalane Gaziantepit, që ka përsuar dëme të rënda. Ndërkohë raportohet për nisjen e një stuhie dimërore që po e përkeqëson ndjeshëm katastrofën. Vjemet e tjera informacione, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha në daljen e tij për mediat akuzoi kryeministrin Edi Rama se po përpiqet të fshehet të vërtetat sipas tij kriminale. Të bashkëpunimit të tij me ish-drejtuesin e FBI-s Charles McGonigal, ai tha se 11 shkurti do të jetë dita e protestës më të fuqishme që Tirana ka parë. Berisha shfrytëzoi daljen e zakonshme të mesditës për mediat për të akuzuar kryeministrin Rama se po përpiqet të fshehet të vërtetat sipas tij kriminale, të bashkëpunimit të tij me ish-drejtuesin e FBI-s Charles McGonigal. Kishte nuhat marrëdhënie të dyshimta dhe vlerësonte si problem kryesor marrëdhëniet e errta të partnerit të saj me kryemafiozin Edi Rama. Në këtë kontekst, unë denoj përpjekjen e Edi Ramës për të fshehur të vërtetat e hidhura, për të mos thënë dhe kriminale të bashkëpunimit me McGonigal Edi Rama. Në dosjen shqiptare, gjithçka ekziston, ka vetëm një emër, Edi Rama, Këshilltari i tij privat Duçka dhe miku i tij Agroneza. Sipas Berishës, faqja më e zeze e dosjes me McGonigal është skenari i shkatrimit të opozitës dhe pluralizmit në Shqipëri. Për të mos thënë dhe kriminale të bashkëpunimit me McGonigal Edi Rama. Berisha shtoi se 11 shkurt do të jetë dita e protestës më të fuqishme që ka parë Tirana. Të gjithë në protest për të ngritur zërin ton kundër një regjimi të kalbur, për të larguar nga pushteti, një njeri që mund t'i vesh çdo epitet sot, por unë po ndalem për të thënë një të pabes, i cili për karrigën e tij është i aftë të bëjë çdo gjë.
Socialistët kërkojnë ndëshkimin edhe të 8 deputetëve të Partisë Demokratike që bllokuan foltorën duke kërkuar interpelancë me kryeministrin Edi Rama për çështjen me Gonigal. Vendimi pritet të merret të martën nga Komisioni i Etikës ashtu sikurse konferenca e kryetarëve do të vendosë të martën për komisionin hetimor dhe promocionin me debat për të njëjtën çështje. Debati së intes ku opozita nuk pranoi diskutimin as një projekt ligji pa u realizuar interpelanca me Edi Ramën për çështjen me Gonigal, ka sjell një tjetër kërkesë të socialistëve për ndërshkimin e demokratëve. Përmes një shkresë zyrtare, kryetares së kuvendit i kërkohet përjashtim me 10 ditë nga punimet e kuvendit të Luciano Boçit, Ervin Saljanit, Ina Zhupës, Albana Vokshit, Luan Bacit e Tritan Shehot, Gazmen Bardhit dhe Bledion Albatit. Një vendim i tillë vjen pak ditë nga ndëshkimi i Sali Berishës e katër opozitarëve të tjerë. Pritet që kjo kërkesë të trajtohet të martë nga Komisioni i Etikës teksa konferenca e kryetarëve. Pritet të mblidhet po në të njëjtën ditë për të shqyrtuar ndër të tjera kërkesën për komisionin hetimor, për marrëdhënien e kryeministrit Edi Rama me zyrtarin e lartë të FBI-s Charles McGonigal. Një tjetër nismë që do trajtojmë në anëtarët e konferencës është dhe emocioni me debat me Ramon. Por për të njëjtën temë, McGonigal është tashmë në hetim në SBA për marrëdhëniet me oligarkun rus Oleg Deripaska, por edhe sepse nuk ka deklaruar vizitat në Shqipëri, si dhe një shumë prej 225.000 dollarësh të marrë nga Agroneza. Dëshmia e pastrueses Rozeta Dobi kontradiktat në rrëfimet e saj, si dhe përplasja me deklaratat e të vllajit janë disa nga dyshimet kryesore ku bazohet Prokuroria e Tiranës, e cila ka kërkuar masën e arrestit në bukë për Alda Klosin, i shefi i kabinetit të ish-zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, mbi të cilën rëndojnë akuzat për pastrim parash, fshehje pasurie dhe deklarim të rënë përpara oficerit të policisë gjyqësore. Dëshmia e pastruesës së shtëpisë Rozita Dobit kontradiktat në rrëfimet e saj, si dhe përplasja me deklaratat e të vllajit, janë disa nga dyshimet kryesore ku bazohet Prokuroria e Tiranës, e cila ka kërkuar masën e arrestit me burg për Alda Klosin, i shefi i kabinetit të ish-zëvendës kryeministit Arben Ahmetaj, mbi të cilën rëndojnë akuzat për pastrim parash, fshehje pasurie dhe deklarim të rënë përpara oficerit të policisë gjyqësore. Ish-zyrtarja, e cila ndodhet e shtruar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, pritet që të marrë të paraditë të njihet me masën e sigurisë, pasi vendosi të bashkëpunojë me drejtësinë. Pastruesja Dobi deklaroi se shuma për gjysmë milion euro që u gjet në shtëpinë e saj pas arrestimit të saj nga policia i përket Alda Klosit dhe se ishte kërkesa e kësaj të fundit që të inskenonte vjedhjen e banesës për të fajsuar bashortin me të cilin kishte konflikte. Për të mësuar dhe më shumë detaje se si dy gratë inskenuan atë dhe për të shkuar më tej për lidhje dhe kontaktet dhe lidhje që kishte Alda Klosi, prokuroria vendosi që të marrë një dëshmi të dytë Rozeta Dobit. Ajo u pyet për 4 orë me radhë në ambientin e komisariatit numër 3 në Tiranë. Ish-zyrtarja ndërkohë është treguar kontradiktore në rrëfimet e saj dhe kjo duket se rëndon më shumë pozitën e saj. Fillimisht kur u deklarua vjedhja e banesës, Klosi deklaroi përpara hetuesve se ishin vjedhur disa bijuteri dhe një shumë parash që kishte për shpenzime jetike. Pas arrestimit të pastrueses, ajo tha se i kishin vjedhur shumën për 1200.000 euro dhe 30.000 dollarë që ishin të xhaxhajit të saj, por kjo dëshmi e saj është rrëzuar nga rrëfimi i të vllajit i cili është prehur për hetuesit, separati kishte marrë ai hua për t'i përdorur prokurimin e xhaxhajit, i cili ishte i sëmur. Pas arrestimit të zyrtarës së lartë të kryeministrisë, prokuroria po heton për përfshirjen e zyrtarëve të tjerë në këtë ngjarje. Në burg ndërkohë përmbahet Rozita Dobi dhe i birit, të cilët u arrestuan fillimisht për vjedhjen e parave në shtëpinë e zyrtarësh, por pak ditë më parë pastruesja shfaqsoi të birin duke marrë përsipër çdo akuzë duke Likuar dhe Alda Klosin. Gjykata e Tiranës ka mbyllur në qeli 4 persona që shpëndanin kokainë në kryeqytet, mes të cilëve dhe brikena frakullin. 40 vjeçarja mësohet se ka kërkuar në seancë lirimin e personave të tjerë duke theksuar se përgjithsinë e merr përsipër ajo dhe se të tjerët nuk kanë lidhje me kokainën. Kjo është Brikena Frakulli, 40 vjeç, e cila së bashku me 3 persona të tjerë u arrestuan 2 ditë më parë në kuadër të operacionit Kutia e Pandorës. Policia tha se i gjeti këtij grupi një sasi prej 6 kg heroin dhe kokainë dhe një shumë prej 83.555 euro, si dhe një sasi parash. Ndaj tyre gjykata e Tiranës caktoi masën e arrestit në burg edhe pse gjatë seancës 40 vjeçarja Frakulli e mbajti vetë të gjithë përgjegjësinë.
Çfarë do që ka ndodhur në veprimtarin për të cilën na akuzoni kanë përgjegjësinë unë, dhe arrestuarit e tjerë nuk kanë lidhje me këtë veprimtari, tha ajo. Gjatë seancës gjyqësore mësohet se ajo ka treguar se dhe djali i saj, Kevin Banushi, ka qenë rastësisht në apartamentin e kontrolluar nga policia dhe nuk ka lidhje me lëndën narkotike. Po ashtu, duke referuar personave të tjerë, Birkena sqaron se Hortensa Biçaku është dada e vajzës së saj 4-vjeçare, ndërsa Artur Kristo punonjës si fermës së saj, për të cilën nuk dha sqarime të hollësishme se çfarë aktiviteti kishte. Sipas prokurorisë, policia ishte informuar në rrugë operative se një grup kriminal shpërndante droga të forta me shumicë në zona të ndryshme të kryeqytetit. Hetimi i disa javor ka zbardhur aktivitetin kriminal dhe rolet përkatëse të anëtarëve të grupit, për të cilët prokuroria thotë se mes të tjerave ka siguruar dhe të dhëna nga përgjimet. Në banesën e Birkena Frakullit dhe Artur Kristos, policia gjeti 6 kg lënd narkotike, heroin e kokain, ku një pies ishte ndarë në 1100 doza gati për shqitje. Gjatë aksionit u arestuan 83.555 euro, 420.000 lek të rinj, 2 automjete, 2 motocikleta, 3 peshore elektronike dhe 4 aparate celular. Është gjetur në mamuras trupi një të riu që ishte zhdukur prej vitit 2020. Klevis Leshi në kohën e zhdukes ishte 24 vjeç, ndërsa trupi është gjetur i groposur. Trupi i të riu doli pas erozioni, shembi pjesën ku ai ishte varrosur, ndërsa i bëhet personi i tretë i familjes Leshi që është vrarë në 10 vitet e fundit, pasi më herët i kanë vrarë babain dhe xhaxhain. Ishte shpadhur 2 vit me gjysmë më parë zhdukur, prokuroria e Kulpinit ka gjetur trupin e pajetën 24-vjeçarit Klevis Leshi. Burime bëjmë dije se trupi i të riut është gjetur i gruposur në fshatin Shpërdhe të Mamurasit. Ajo zbuluar si rezultat i erozionit dhe banorët e zonës ka njoftuar policin, e cila më pas ka kryer testin ADN-s dhe ka rezultuar si përkiste të riut nga mati Klevis Leshi. Prokuroria e matit kishte nisur hetimet pas denoncimit të familjarëve në qershor të vitit 2020 se Klevis Leshi dyshohej si ishte marrë peng para 2 vite gjysmë në afërsi të pallatit të sportit në Burel. Hetimet u shtrinë në kohë dhe në disa qytete, por nuk pati asnjë rezultat në gjetjen e vendolljes së tij apo të autorëve të dyshuar, derisa trupi pa jetë u zbulua në fshatin Shpërdhe të Mamurasit. Saga e vrasjeve në familjen Leshi ka nisur 10 vite më parë. Jati i Klevisit, Xhavit Leshi, u vra në një prit në vendin e quajtur Pujk në vitin 2013, ndërsa pak vite më pas i është vrarë xhaxhai Hajreddin Leshi pranë shtëpisë. Sulmet kibernetike gjatë vitit të kaluar nuk kursyen as sektorin bankar, për këtë arsye Banka e Shqipërisë ka planifikuar që të marrë masa për të plotësuar kuadrin rregullator për sigurimin e një mbrojtje të përshtatshme kibernetike. Sulmet kibernetike gjatë vitit të shkuar kanë bërë që Banka e Shqipërisë të rishikojë kuadrin rregullator për kërkesat që duhet të zbatojë sektori bankar për sigurimin e një mbrojtje të përshtatshme ndaj hakerave. Në planin e saj pritet që të aplikohen standarde ndërkombëtare për vlerësimin e rrezikut nga sulmet kibernetike, si dhe bashkëpunimin për parandalimin e tyre mes institucioneve bankare. Banka e Shqipërisë aktualisht nuk ka një rregullor për kriteret që duhet të përmbushin bankat e nivelit të dytë lidhur me sigurinë kibernetike. Rregulloria e brendshme për përdorimin e teknologjisë në sektorin bankar është miratuar në vitin 2005 dhe ka pasur disa ndryshime në vitin 2019, por duke qenë se përparimi i teknologjisë është i shpejtë dhe rreziku nga sulmet kibernetike është prezent, nga Banka e Shqipërisë shihet se e nevojshme përgjegjësimi i saj. Përmirësimet do të bëhen me asistencën e partnerëve ndërkombëtar, ku do të realizohen dhe instrumentet e nevojshme metodologjike dhe operacionale në përputhje me profilin e rrezikut të çdo banke. Metodologjitë e reja do të zbatohen paralelisht me ato ekzistuese gjatë një periudhe kalimtare. Kujtojmë se disa banka në vend gjatë vitit të kaluar ran prej sulmeve kibernetike. Vendi ynë është përfshirë nga temperaturat ulta në të gjithë territorin. Në Juglindje temperaturat kanë shkuar deri në minus 12 gradë Celsius, ndërsa qindra familje janë pa energji elektrike prej 3 ditësh. Ndërkohë situata problematike është paraqitur edhe në zonat malore të qytetit të Shkodrës.
Shqipëria është përfshirë nga moti acart, këto pami vin nga Pogradeci. Mëngjesin e së hënës, gjithçka ishte e ngrirë. Temperaturat atje shkojnë deri në minus 12 gradë Celsius. Në Pogradec, liçeni ka ofruar pamje spektakolare, ku mjetet e lokalet përreth janë ngrirë tërësisht si pasojë e uljes së temperaturave. Edhe në Kukës ka pasur problematika nga rreshtet e dëborës dhe ngricat. Temperaturat atje arrin në minus 10 gradë, ndërsa rruga që lidh këtë zonë me doganën e Shishtavecit është bllokuar disa herë nga errat e forta. Megjithatë, autoritetet njoftojnë se rruga Kukës-Shishtavec dhe ajo e doganës është e hapur dhe qarkullimi kryhet pa probleme. Sipas informacioneve që vijnë nga Juglindja, në 12 fshatra në Kosh dhe Pogradec ka mungesë energji elektrike, duke bërë që prej 3 ditësh 2455 familje të jenë pa drita. Ndërkohë në aksin Bogthes në veri të vendit punohet për largimin e borës që sjell erra, si dhe për kriposin e rrugës. Ulja e temperaturave ka sjellë ngrica në rrugët e trotuarëve të qytetit të Florës. Në Florë lundrimi vjen të jetë pezulluar për mjetet e vogla dhe anijet e peshkimit, i pezulluar lundrimi edhe për tragetin Vlorë Brindi, ndërsa pritet përmirësimi rreth mesditës në det. Ndërkohë në Llogara nuk ka prezencë dëbore, por ngrica për shkak të temperaturave të ulta, ndërsa kërkohet që mjetet që lëvizin në këtë aksi jenë të pajisur me zinxhir dhe goma dimri, pikërisht për shkak të ngricave në rrugë. Ndërkohë nga qarku i Durrësit situata paraqitet më e qetë, mbrëmë nga të dy anët e Adriatikut, pra nga Durrësi dhe Bari, tragjedit u nisën për lundrim, ndërsa anijet e vogla dhe peshkaregjat edhe sot do të qëndrojnë në kalat. Sonte në mbrëmje pritet të nisë qetësimi i motit, era do të ulë shpejtësinë. Pasoj dhe forca e detit do të nisë të bjerë. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territorin shqiptar për ditën e martë parashikohet përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Masat ajrore të ftohta do të jenë të pranishme në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 7 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1-13 metër për sekundë, në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 2-5 gradë Celsius, Kukës -14-6 gradë Celsius, Peshkopi -8-1 gradë Celsius, Tiranë -2-6 gradë Celsius, Durrës 0-6 gradë Celsius, Kavaj 0-7 gradë Celsius, Elbasan -2-5 gradë Celsius, Berat -2-4 gradë Celsius, Korç -13-6 gradë Celsius, Vlorë 1-7 gradë Celsius, Gjirokastër -4-2 gradë Celsius, Sarandë -1-4 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë -7 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 0 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-4 metër për sekundë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë -6-0 gradë Celsius, Podujev -7-2 gradë Celsius, Skënderaj -6-0 gradë Celsius, Pej -7-1 gradë Celsius, Prishtinë -7-3 gradë Celsius, Gjakov -5-1 gradë Celsius, Malishev -6-0 gradë Celsius, Gjilan -7-1 gradë Celsius, Ferizaj -6-0 gradë Celsius, Kaçanik -7-1 gradë Celsius, Prizren -7-1 gradë Celsius.
Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do takohemi në edicionin e radhës. Deri atëherë, mirë takofshim.